Shte ka trafik në tyra? Nuk ka njerëz. Edhe për ne ka trafik. Është qytet shumë i pakut. Po është afër mendjes me gocë që ka trafik se është gjithë këtu milet. Gjithë Shqipëria është në Tiranë. Po cilat janë disa nga shkaqet kryesore që ka aq shumë trafik? Se ne shqiptarët vdesim me hec me makinë. Edhe me marr bukur me makinë e marrim. Pse ka trafik në Tiranë? Pse ka trafik se s'ka parkingji? Si mund të zgjidhet kjo gjë kryesisht? Përderisa këtu janë krijuar në fakt është parkingu në qendër i Tiranës. Ka parkinge me pagesë, po tash edhe ndërgjegjja s'është aman, e duan njerëzit pa pagesë fare. Shkojnë parkojnë aty mes lagjes që s'ka ku kalo ambulanca. Edhe sa herë janë bërë problem. Pse ka? Po ja rrugët të ngushta. Pse ka trafik në Tiranë? Pse ka trafik? Po kaosa s'ka rregulla. Me ndërtimin e unazës së madhe, mendon që ky kaosi do të duket jo. I trafikut? Jo. Pse jo? Në Shqipëri jo. Po ka popullsi më të madh në Tiranë. Cilat janë disa nga shkaqet kryesore që ka shumë trafik? Po ka makina shumë, njerëz ka shumë. Mendoni që do ketë ndonjë ndryshim apo ndonjë reduktim të trafikut? Kur se zbehet llafiç. Cilat është disa nga shkaqet kryesore që ka shumë trafik? Që s'ka rrugë. Kryesorët janë rrugët. Dhe trafiku, makina ka shumë makina. Pse ka shumë trafik në Tiranë? Pse ka trafik? Sepse janë shtuar shumë popullsia, domethënë, edhe kjo sjell që cilat janë disa nga shkaqet kryesore të aq shumë trafik që kanë Tiranë? Të gjithë kanë bler makinë. Në familje mund të kenë bler 2 persona makinë, dhe kështu që në punë janë larg. Do shkojnë përsëri me makinë në shkollë, i çojnë fëmijët me makinë dhe kështu që shtohet. Sidomos në mëngjes njerëz është shumë trafik. Ndoni që mund të ketë ndonjë ndryshim apo reduktim të trafikut? Mund të përdorin autobusin më shumë, edhe bicikleta të shtohen sepse edhe ajri është ndotur jashtë masë me kaq trafik.